Ma mirë ka qenë për levizjen vetë vendusje, sot, në një prononcim, me nxerë qoftë Gani Krasniqin, qoftë Dajet Hysenin, qoftë Enver Dugullin, qoftë një njeri, apo kupton që ka qenë ulltari qësoj lirie të Kosovës, se sa me nxerë Mimoza Kusarin, sepse... Jo, edhe Zoti Dugulli ka qenë aktiv sot, gjatë ditës. Jo, ka qenë, po aty nëmën të... Po, nëmën fletë kryetarja grupit më lëtarë. Po, mundet bre me fulle dhe tjetër kush, dhe prapë po themë, kur është çështja te veterant, na të katrit që në studio, të katrit e dim, që edhe në përkryesi të qytyre shoqatave, ka veterant rajshëm. Edhe në kryesi? Edhe në përkryesi ka veterant rajshëm. Po së po dojna me hinë detaje, ajo që ka është me rëndësi, që ta njerës që ka ndolë me protestu, me u trajtu dinjitetshëm, ka mujtë me dolë krytori i kuvendit, Glauko Njufca, mi thovë, lozën urnani, për qa keni ardhë, hajde 10 vetë, urnënin zyret e unë, edhe i shqetsu situata. Apo kupton? Por me u trajtu këta në këtë mënyrë, unë e mendoj që nuk ashtë njerëzore. Po, shkojmë brenda.